Dhe jemi rikthyer drejt për së drejti këtu në ABC Live. Është koha ndalemi në një tjetër argument ditën e sotme. Të flasim për situatën më të fundit politike, sidomos atë të 24 orëve të fundit, me fjalime të forta, me debat në parlament, me një strategji të shpallur nga ish-kryeministri Sali Berisha dhe me vënien e pikave mbi i nga ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zonja Yuri Kim. Më është bashkuar në studio mentor Kikia, përshëndetje, mirëseherë dhe Kikia. Ledian Koka nga syri, të vëdhe syri.net, përshëndetje, mirëseherë dhe Koka. Dhe drejt për së drejti kam ish sekretarin e përgjithshëm Partisë Demokratike, zotin Arber Ristani. Zotin Ristani, përshëndetje, faleminderit që jeni në ABC Live. Dua tani me ju, zoti Ristani, në fakt, për para se të vijojmë bisedën, për të ndalur në një deklarat personale, nëse mund të quaj të tillë që ju keni bërë. Në momentin kur thoni që Lulzim Basha ka mbledhur 12 milion euro, në mos gabojmë sat, për gjatë fushatës, po, por nuk shpunda u azja. Po, informacionet janë tila që janë mbledhur sasit më dha parash. Janë informacione apo keni fakte për këtë, sepse pastaj këtë të duhet që demokratët akuzojnë Bashën për korrupsion brënda partijës? Janë sigurisht informacione që vinë nga strukturat brënda partijës që janë marrë me atë punë. Dhe një tjetër deklaratë juaj, zoti Ristani, për para se të futemi në bisedë më pas, gjithashtu keni pranuar se vetmja fitore e Lulzim Bashës është ajo që ju vetë personalisht ja keni dhuruar, dhe këtë e keni thënë më shumë se sa një herë, të shtrirë në kohë, në fakt e keni thënë të pak në dy raste. Nuk keni frikë se mund të merrni përgjegjësi për këtë? Po, ju mos i merrni shkëputur deklaratat, deklaratat janë bërë në kontekst, kanë dhe shpjegim. Kështu që atëherë shpjegimi është i tillë, vërtet një fitore ka Basha në historinë e tij të betejave elektorale dhe ajo është e vitit 2011 për Bashkinë e Tiranës. Një betejë e cila, siç ju e pat, u zhvillua me një rrethim të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, me një betejë ku njerëz caktuar politik dhe jo kërcenin mbi kangjëllat e Komisionit, ku Komisioni ishte i rrethuar me forca speciale e policie, pra kemi punuar në një situatë shumë të vështirë, të cilët e kemi përballuar me dinjitet, besoj. Kjo quhet dhurat? Nuk ka folur njëri për dhurat. Për kontribut atëra? Po, pa tjetër për kontribut. Ishte kohë kur në makinë kryetari Komisioni Qendror të Zgjedhjeve lëvizej me Kalashnikov brënda. Po. E vërtet? Po, e vërtet, po. Ja, kam parë vetë, nuk më të mohoj. Mirë, dhe për të parë pak, çfarë ndodhi pas ditën e djeshme? Me qënëse ne, pjesa e gazetarëve, jemi gjithmonë në pëlqen të fillojmë të diskutojmë këto elementët që mund të na çojnë në një skenar të mundshëm. E kam diskutuar dhe me zotin Ishani më herët në ABC Live në intervistën e parë të ditës së sotme. Pati tre zhvillime në të njëjtën orë, në orën 18, fliste Rama, debatonte me Bashën në parlament, Yuri Kim fliste në zërin e Amerikës dhe në hotel Rogner, fliste Sali Berisha, i cili shpallte strategjinë e tij dhe akuzat ndaj Lulzim Bashës. Kikia, skenar, rastësi, çfarë ishte? Duket një përkim goxha interesant për të dukur rastësi, njifet në teorinë e komunikimit dhe të PR-it, njifet jo thjesht mënyra se si e shet një produkt publik, por edhe koha kur e shet. Në politikën shqiptare ka qenë gjithmonë një duel jo i lehtë, në fakti se kur kishte një event të njërës pal, përpiqej pala tjetër të sabotonte, le të themi, apo të tërhiqte audiencën. Aq më shumë në kushtet kur aktualisht të tilla evente transmetohen live nga një pjesë e mirë e televizioneve në Shqipëri, dhe normalisht ajo orë ka qenë një orë e lakmuar nga mediat për të bërë transmitimin, dhe besoj që kanë qenë tre evente ku i ka vënë, të cilët i kanë vënë në dilemë të madhe mediat se këto transmetojnë dhe vendimi duhet i marr për në respekt të audiencës apo duhet i marr në respekt të qëndrimeve të politike. S'kam informacion për monitorimet e tilla, edhe pse monitorimet në audiencat televizive unë nuk i besoj, por që besoj që ka qenë një gjë e kalkuluar. Koka? Shiko, socially gënyu gënjen.
Pra Facebooku, real time, koha reale e shikueshmërisë nuk gënjen. Pra ka patur një seri screenshot-e që ne kemi parë në postimet e ditës, dhe tregon që diferenca ishte epike gati. Në Zoti Berisha me deklaratat ishte rreth 11.700 korale, pra me gjithë transmitimet që i kishte, paktën ajo që kemi patur neve në, si media, syri televizion. Ndërkohë, pam që audienca e Zotit Rama, po e mas me Zotin Rama, i cili është pa aty me Zotin Berisha, me ndjekës, ja 1.3 ka Zotin Rama, 1.1 ka Zotin Berisha, ishte rreth 600-700, pasta ishte dhe Zotin Basha gjithashtu, në deklarat në ti, që kishte një 1.600 veta që e shikonim. Por, nuk mendoj që ka dyshime për këtë, dhe me thënë. Vërtet është, kisha komunikime me shumë të majtë dhe jo vetëm, të cilë e thoni që pëndishtin Berishën dhe në parlament, dhe me thënë, gjithë për pëndishtin, se ka të bëjmë të vërtetën. Pra, Zotë Berisha, dje ka folur një lumë të vërtetësh, kësa herë jo vetëm nga studio televizive, po në përballë drejt për drejt me mbështetësit, me demokratët, një përballë që i ka munguar praktikisht Partisë Demokratike prej 9 vitesh, sepse edhe kur kemi fushata, ose kur kemi edhe gara brenda partis, i vetmi që fletë aty është vetëm Lulzim Basha, pjesët i dhe është fasad, nërko që aty hyrje ishte e lirë, unë pash njerëz madje, sepse nuk është dënoj që shikojmë në salë, ka patur dhe njerëz në ambjentet e Rognerit, dhe nga numrimet që ishim bërë deputetet pranishëm, kishin haruar dhe Zotin Paloga që gjithashtu ka qenë i pranishëm në ambient. Po, e kompensoj se kështë nëzirë foto. Pikërisht. Kështu që, mi po, ajo që pashë dhe në bëlqevu, kështë edhe njerës që ishë kanë qenë kritikë, si me thonë, me Zotin Berisha, për mënyrën si ka heshtur, si që akuzohet, apo si që është kompensoj. Zotin Vistani, ishit i pranishëm? Unë jo. Keni dalë hapur kundër Bashës? Unë jo, nuk kam qenë i pranishëm. Ishte zgjedhja juaj, ishte pamundësi, çfarë ishte? Ishte zgjedhje. Gjithsesi ishte takim me strukturat përcaktuara, besoj me strukturat PD-s të njësive 1-2-3 me gjova. Kështu që mendova që është takim për këto struktura. Megjithatë, une përkrah sigurisht lëvizjen, e mirëpres ndjesën e Zotit Berisha, por do të prisja një rrugë më të qartë, një qëllim të shprehur më qartë të asaj që synon. Se Berisha synon bashkimin e Partisë Demokratike, largimin përmes largimit Lulzim Bashës. Po pra po si, do me dhe qarë do të ketë pas, si do të ndiqet rruga për atje, cilat do të jenë procedurat, pra do një tablo, një plan më të qartë të rrugës që do duhet të ndjeki, ndërkohë pa tjetër që Partia Demokratike ka nevoj për një riorganizim të plot, sigurisht që do duhet pa tjetër të largohet Basha, por ajo që synohet për mendimin tim, do duhet që të rikthehemi vërtet tek vlerat e PD-s, të një garë e lirë, e drejtë, e barabartë, e cila do të nxjerri liderin që Partia Demokratike pret. E qartë, po kjo? Ndërkohë që Zotëri Stani po fliste, pa dyshim unë ndaj të njëjtë mendim me të që në shërbim jo thjesht Partisë Demokratike, por të organizimit të një opozite reale, do ishte domosdoshme të kishte një agjend të paracaktuar, pasi tani për tani Berisha duket sikur është në fazën e demonstrimit të forcës së tij për t'i treguar Bashës që ka mbështetje. Ka mbështetjen dhe ndoshta për të ushtruar një lloj presioni për ta çuar atë drejt në një dorëheqje të mundshme. Megjithatë, ja, më fal, po është interesante që Berisha edhe dje përmendi edhe më herët e ka thënë që rrëzimin e Bashës kërkon ta bëj në rrugë institucionale, jo në mënyrë të dhunshme. Pra, gjëja, të dokumentin kombëtar dhe ta kaloj gjithçka në votim. Gjëja më shumë e rëndësishme, unë mendoj që nuk është rrëzimi i Bashës nga kreu i Partisë Demokratike, me që ai ju dorëzua më në fund presionit amerikan për të larguar Berishën dhe për ta zëvendësuar atë me një njerëz që tjetër sërish nën kontrollin e Berishës. Nëse Berisha ka hyrë në këtë rrugë që filloi dje, me iden
që të shkarkoj nga detyra kryetarit partis një njëri që nuk e ka më në kontrol dhe të caktoj një njëri që e ka në kontrol, ky do të jetë fundi reali Partisë Demokratike dhe ne do të kemi sërish si në 4 vjeçarin e fundit dy opozita, opozitën jashtë parlamentare dhe opozitën parlamentare. Nëse Berisha ka hyrë në këtë rrugë në një të ashtu quajtur proces për ribërin e Partisë Demokratike, atëherë unë mendoj që do tjetë rruga e duhur, pavarësisht se si do shkohet, nëse ky proces do të hap një garë reale, sepse të gjithë e dim që ka qenë vetë Zoti Berisha arkitekti i mungesës së garës për zgjedhur kryetarin e Partisë Demokratike, qoftë në 2013 kur ajo tërhoq, qoftë edhe në zgjedhjet e fundit të Berisha tha nuk kam dikuar në asnjë moment dhe kërkoi ndjes. Po tash e dim ne se çfarë ka patur Berisha, s'ka nevojë. Megjithatë, një pikë e fjalimit Berisha është interesante. Gjëja që duhet të ndodhë është i Berisha me këtë që ka nisur dje, ti hap rrugë një procesi real dhe vetë të bëjmë një anse. Berisha nuk besoi që është më aspirant për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike. Në fillim Berisha tha që nuk është ky synimi, por dje Berisha nuk e mohoi mundsinë. Pra në rast se un votohem, pse jo tha. Apo jo. Atëherë Ristani je dakord me këtë? Je dakord për një rikthim në kryet Partisë Demokratike të Sali Berishës apo më shumë je dakord me kryen e një procesi që do të sjellë dikë vërtet të zgjedhur nga antarësia në krye? Audio, lutem. Po. Un besoj që Zoti Berisha e do Partinë Demokratike dhe besoj që ai do të drejtojë apo do të çojë përpara një lëvizje për të bërë më të mirën për Partinë Demokratike, e cila për mendimin tim nuk është tek kthimi i Berishës, por është tek vlerat, parimet, të cilat në emër të cilave Berisha po nis lëvizjen. Sigurisht mund të them që këto vlera dhe këto parime kanë një problem me impostimin e Berishës në këtë moment, sepse do duhet që për to të kishte qëndruar edhe pak më parë dhe ca kohë më parë, kur Berisha e ky Zoti Basha në mënyrë frekuente, permanente i ka shkelur vlera dhe parimet në PD. Por me gjitha të, prandaj thash në fillim që ndjesa është një fillim i mbarë dhe mbi këtë mund të ndërtohet. Por unë besoj më shumë dhe do ta mbështesja më shumë në rast se do të qëndronte tek vlerat dhe parimet dhe jo ke gara personale. Dhe jo te gara personale. Ai qartë. Koka? Shiko, Zoti Berisha dje ishte në, si më thonë, në rrëfimtarën e parë serioze, pak të në shtusë që pashun, ishte moment shumë rëndësishëm për Zotin Berisha për të reguar se a ka reflektuar nga to që janë atribuar si gabime. Ndjesa ishte shumë rëndësishme dhe shumë e kujdesshme për dënë mesajet që e parë punës mesajë i verdi nga ndjesa është që vendimet e Zotit Basha nuk janë vendimet e mija. Pra, kjo është ajo që lexova unë. Se kjo ka qenë edhe akuza kryesore, të cilat më pas i vishën të gjitha mëkatet e Bashës, i vishën edhe Sali Berishës. Dhe Zoti Berisha edhe një herë tregoi që ju më keni refyer kaq shumë këto kohë, dhe sinqerisht nuk e dija që ishte deri në këtë pikë. Kupton? Pra dhe mendoj që është në drejtën e vet, sepse më shumë se një herë ka thonë që vendimin nuk i marr unë, qëndrimet kur ka pas për ti thënë, i ka thënë në mënyrën e vet, në mënyrë institucionale, sepse besoj gjithë ne këtu pajtohemi në një gjë që Sali Berisha mund të akuzosh për çfarë lloj gjëje, por në aspektin institucional ai është i patjetërsueshëm, është i patejkalueshëm, nuk ka të dytë si ai. Dhe pikërisht kjo lloj qëndrimi institucional, le të themi në raport me çdo gjë, në raport edhe me emocionet e tij, po doni, gjithmonë kjo i ka sjell ose kosto, ose le të themi përfitime ose rezultate. Unë mendoj që rezultatet kanë qenë shumë të mëdha, sepse qëndrimet institucionale si shtetar janë ato që le të themi na interesojnë neve. Qëndrimet institucionale si kryetar apo sekretar i Partisë Demokratike janë diçka më të vogla. Kështu që kjo le të themi nuk ka qenë vetëm betejë e Sali Berishës, funksionimi i Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka shumë antar, ka pasur shumë drejtues, të cilët askush po themi nuk i ka penguar ta bëjnë betejën. Zoti Ristani është një nga ata për shembull që le të themi u rreshtua me Zotin Basha dhe ishte sekretari i tij i përgjithshëm, i qëndroi deri në fund pavarësisht se po e shikonte që Zoti Basha në një farë mënyrë po le të themi po e shmangte edhe rasti 2017 si ishte ajo,
Por pse e bëri zoti Ristani atë? E bëri për interesin e Partisë Demokratike, sepse në fund fare partia është më e madhe se individi. Interesi i grupimit ku ti përket është më e madhe sa interesi yt personal. Dhe në momentin që lojrat bëhen, sigurisht që ti pastaj vetëm të jesh e unuk politik që mos flasësh. Zoti Ristani e ka bërë këtë, sot është rradha e zotit Berisha. Dhe kushdo që menton një Parti Demokratike funksional, një Parti Demokratike pa zotin Basha, i cili më shumë se njëherë ka treguar që ai bën më kollaj marveshje me Edi Ramën, se sa të ullet dhe të konsultohet me ish sekretarin ti të përgjithshem, apo po doni dhe sot me ish liderin, me liderin historik të partis, por mos me thonë ignorimi total i strukturave, dhe kjo është një gjë që kërkon shërim. Të gjithë kanë mëkatet e tyre, siç kanë pasur edhe benefitet e tyre, sot është koha për vetdije. Kush e kupton këtë, bën mirë, sepse nuk i bën një shërbim vetëm Partisë Demokratike dhe person dhe identitetit vet, po i bën mirë opozicionit si koncept, për cilin ne gjithë besojmë që mbas 25 prillit zyrtarisht ka pushuar se funksionuar si i tillë. Në fakt, zoti Ristani, në mënyrën se si po, të paktën si po na shpallet kjo strategia ose beteja për të kthyer bashkimin e Partisë Demokratike, legitimitetin, sovranitetin, se i ka përdorur këto terma të gjithë zoti Berisha. A është tikë me dy presa, sepse çdo medalje ka dy anë. A rrezikon në këtë moment ta mbaj më gjatë të përçar Partinë Demokratike dhe më gjatë rrjedhimisht edhe në opozitë? Si mund të lutem dhe një herë kam një ndërprerje, nuk ju dëgjoj. Atëherë edhe një herë, kjo rrugë që është nisur, kjo lloj strategjie është shpallur nga zoti Berisha me synimin për ta bashkuar Partinë Demokratike, t'i kthej legitimitetin, sovranitetin. Sa rrezikon realisht që ta lërë më gjatë në opozitë dhe më gjatë përçar Partinë Demokratike? Si gjykoni ju së paku? Se mund të veprohet për të mos ndodhur një gjë e tillë? Ju dëgjova vetëm pjesën e fundit dhe po ju përgjigjem për këtë. Unë besoj që Partia Demokratike është në krizë të plot të leadershipit. Partia Demokratike nuk ka një lider të vërtet, ka një mbajtës të vullës, po, por jo një lider. Dhe Partia Demokratike në ndritimin e mbajtësit të vullës ka kaluar nga humbja në humbje. Tashmë demokratët do të vuajnë opozitën e tretë për herë të parë në historinë 30 vjeçare të pluralizmit shqiptar, me një potencial shumë të madh dhe për një opozitë të katërt. Kjo për demokratët dhe për shqiptarët që kanë pritur një qeverisje ndryshe, një PD konkurente për pushtet, do të thotë që kanë harxhuar ose po harxhojnë 12 vjet nga koha e tyre e punës, e cila është një e treta e kohës punës për një njeri. Pra, opozita duket jo konkurente, jo alternativ për pushtet, dhe pa ndodhur kjo ngjarje. Ndodhja e kësaj ngjarje, unë besoj që do të shërbej së paku si katalizator për të bindur edhe atë numër demokratësh të cilët ende mbase shpresojnë tek Basha, pra për t'i bindur që PD-ja me Bashën nuk ka shpresë për të qenë alternativë pushteti. Zoti Ristani, meqense Berisha thotë që do të mbledhi kuvendin kombëtar, do mbledhi firma dhe do ta mbledhi dhe pasaj do të kërkohet votimi në bazë i antarësisë për vendimin e Bashës ndaj Berishës. Në fakt këtu do të pyesja edhe unë. Këtu dua të për te qëndrimeve që mund të ketë gjithë secili, besoj që e rëndësishme për qytetarët është kuptojnë nëse Berisha është duke bërë një tur thjesht për të treguar sa i ka mbështetës, por çfarë rrugësh zyrtare institucionale ka referuar marrëveshja statutit të Partisë Demokratike që zoti Basha të shkarkohet nga detyra, pse besoj që me mitingje nuk do dilet gjikundi. Ka së pari unë nuk prandaj thash që në raport me platformën e zotit Berisha ka mungesë informacioni, nuk e di se si e parashikon ai ecurinë e rrugës vet. Por nga ato që parashikon statuti i Partisë Demokratike, është një rrugë për shkarkimin e zotit Basha, e cila kalon sipas statutit, edhe në këtë rast flasim për shkarkimin e kryetarit, e cila kalon nga Këshilli Kombëtar
i cili iniciohet në mbledhin e tij me 1/4 e antarëve, kërkohet mbi 50% e antarësisë këshillit që mocioni për shkarkim të pranohet, dhe pastaj është mbledhja e kongresit e cila, apo e kuvendit, e cila vendos për shkarkimin ose jo të kryetarit. Ndërkohë që mund mos mbahet kjo rrugë, mund të ketë një rrugë tjetër për të thirrur me një sasi firma që kërkon statuti, për të thirrur direkt këshillin atë kuvendin e Partisë Demokratike dhe për të vendosur mbi alternativat që do shtrohen apo kërkohen. Por gjithsesi un besoj që në rast se duket si lëvizja e tij statutore për një akt jo statutor. Cili është parashikues se statuti i Partisë Demokratike parashikuar dhe çmendjet e kryetarit? Cili akt është antistatutor? Për cilin akt e keni? Po të pak në atësh Berisha pretendon vendimin e Bashës për largimin e tij nga grupi parlamentar. Ai është tërsisht një akt antistatutor. Por kini parasysh që Basha në gjithë veprimtarinë e tij ka marrë vetëm akte antistatutore. Për të statuti nuk ka vlejtur kur, nuk është zbatuar asnjëherë. Çështja është që vërtet pse nuk kemi qëndruar të gjithë më fort, duke futur këtu dhe zotin Berisha, kur kemi konstatuar ajo që ju thash zotin Ristani, por ndoshta unë bashkë me konstatimin bërë edhe apologjinë që duhet që mund kishit ju. E vetme gjë që duhet sqaroj unë, sepse po thuhet dhe po duket që vendimi ose takimi nuk është ndjekur me vëmendjen e dur, ka të bëjë me faktin që zoti Berisha ka folur dje Juli konkretisht pse çfarë hapash kanë ndërmend. Dhe një nga hapat që është ka të bëjë me mbledhjen e 1500 firmave. Ose jo, po se nuk është e qartë. Po çfarë do të thotë kjo? Për çfarë do mbledh 1500 firma? Për shkarkull Lulzim Bashën? Jo. Jo, pra. Jo, nuk është. Kaluar në atë që është referendum. Është për mbledhjen e kuvendit kombëtar, i cili ë ka pikërisht ka tagrin për të marrë vendime, dhe pastaj ka një pikë se është po flasim për nenin 43 të statutit, se Partia Demokratike ka një statut vogël, shqyrë zotit, edhe mund të lezosh kollaj. Dhe në pikën 4 të qërë të funksionimit të kuvëndit komptar, para shikohet e drejta për të bërë kërkesa dhe propozime kuvëndit komptar, për çështje që janë në kompetencë të tij përveç rasteve kur ky statut përcakton ndryshe dhe që e kanë kryetari i partisë, këshilli kombëtar, kryesia e PDSH-s dhe më pak etj. Thon kjo, pra do mblidhen firma në me çfarë kam kuptuar unë, për të mbledhur kuvendin dhe në kuvend do të kemi propozime për të çuar më tej. Asnjë nga aty parashikohet sigurisht edhe një vendimarrje për shkarkimin e kryetarit të partisë. Qofse kjo bëhet, mendoj që nuk ka sens. Unë mendoj që realisht qëllimi i zotit Berisha është rikthimi i Partisë Demokratike në shinat e funksionimit. Dhe ajo që i ka munguar në rastin konkret që ka shkaktuar dhe le të themi çajin e madh të PD-s, është pikërisht ky vendim antistatutor për përjashtimin e kësaj. Thën kjo, e thën nga Berisha, po ka qartë sa se edhe ti, dakord, kjo është shumë e saktë, por zoti Vestani vetëm një çast lutem. Po sqaroja Jul se ç'a don. E kuptoj, por çështja është sepse gjithë se kuptove. Jo, se nuk e mbyllla. Mirë, lutem vetëm një çast. Mirë, dakord. Lutem, sepse ne diskutojmë, sikur çdo gjë është në dorë Berisha, këto u mblodh kuvendet dhe gjithçka shkoi vaj. Po se Lulzim Basha në gjithë këto vite ka krijuar atë që mund ta konsiderojmë ushtrinë e mbështetësve dhe besnikëve të tij. Basha nuk do ri i heshtur. Ka dhe ai përgatitje të veta. Po, më fal, jo? ne nuk sa mund të ndërhyj Basha brenda kuvendit, edhe në rast ai. Sa mund të ndërhyj Basha me një lloj presioni të antarësia dhe të gjithë. Zoti Basha, ky është rreziku që duhet për cilin ne duhet flasim. Zoti Basha që mbrëm me zotin Bardhi me çfarë dëgjova, ka folur që në këto nismë ose ky propozim që është bërë nga zoti Berisha është një nismë që nuk ka vlerë dhe nuk bazohet asgjë kundi. Tani, momentin që këtu po lexohet dhe po artikulohen pika statutore që mundsojnë këtë lloj veprimi. Dhe nga ana tjetër kemi sërish zotin Bardhi dhe zotin Basha që janë bërë një dyshe model e mos respektimit dhe unë vjen keq me thënë drejtë, me thënë drejtë vjen keq për zotin Bardhi, se e njoh integritetin e tij dhe njohin e tij ligjore dhe më vjen keq si më thonë se si ka mundësi që ky njeri tani është arrestuar në krah të ilegjitimitetit dhe funksionimit jashtë institucional të zotit Basha. Gjithsesi mund të ta marrë me mend sepse ndodh kjo dhe është çështje e tyre. Ktu do të bër kujdes tani. Momentin kur antarësia kërkon zbatimin e statutit dhe një apo maksimumi dy njerëz të Partisë Demokratike, pra kryetari dhe sekretari i përgjithshëm vendosin që këta shumica nuk kanë vlerë dhe statuti nuk zbatohet,
këtu kjo është një moment që duhet ndjekur me kujdes dhe mendoj shumë që ata dy njerëz të Partisë Demokratike sot të plot fuqishëm duhet ta mendojnë dy herë para se ta bëjnë dhe ta refuzojnë. Sepse pastaj mund një ndërhyrje të vogël në një moment tjetër që nuk do të jetë i këndshëm për askënd. Atëherë desha të them që ndjeshmëria ndaj statutit jo vetëm e Zotit Berisha, po në përgjithësi e antarësisë Partisë Demokratike, ka qenë e cënuar sepse shpeshherë na kanë parë si njerëz që flasin për interesa personale apo kur na preken interesa personale e tjerë. Unë mund ju kujtoj këtu që ndërprerja e mandatit të kryetarit të Këshillit Kombëtar, Zotit Nishani, ishte totalisht antistatutore. Vini re, ke statuti Partisë Demokratike, thuhet qartë që kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike ka mandat 4 vjeçar. Dhe nuk ka parashikime të cilat japin mundësinë e ndërprerjes mandatit. Pra, u bë në mënyrë antistatutore. Ne ishim një grup njerëzish ku futem dhe unë, që e tham me forcë këtë fakt. Jo vetëm këtë, po dhe shkelje tjera statutore. Dhe nuk pati përkraje ndjeshmëri publike ndaj këti fakti. Këtu pas te ka fituar Zoti Basha, Zoti Ristani, që të vazhdojmë këtë logjikë. Që ose është kjo logjika, mendoj që atëherë leta dërzojnë i betejnë edhe lojërë një Zotit Basha partinë, që ose mendojnë i kështu. Jo, por unë mendoj që nuk ka vetëm një rrugë për të rikëthyrë demokratizimin dhe ka të bëjë me statutin. Po pra po, dakor. Po e theti kështu pas te i ke pashtu karë. Po jo, në basi nuk më kuptove. Jo, po të kuptoj qartë, pa jo, atëherë, po e them këtë, sepse po kërkoj sigurisht mbështetje nga, jo vetëm nga antarët e PD-s, po nga çdo njeri që ka një zë publik. Sepse kam dëgjuar në studio kote funit dhe nuk ka qenë të pakta zëra që më këshur shkelur statuti gjithmonë. Jo, më se çrën si ka statutet. Jo, atëherë ajta shkrim statutin e parë dhe shkrim vetë partinë dhe pastaj mbetemi. Ju duhet promovoni krejt kundërtën deri sa të lozë sesionin institucional. Atë po promovoj, atë kam bërë në mënyrë të vazhdueshme dhe në këtë rast prandaj eri mora fjalën. Po patjetër. Për të thënë që duhet një ndjeshmëri më e madhe publike ndaj rregullit në përgjithësi, nga shteti të drejtës, ndaj të drejtës që vepron jo vetëm shtet, por edhe në shoqëri. Se pa pasur një qëndrim të dur ndaj rregullit dhe ndaj së drejtës, nuk arrim dot të ndërtojmë një shoqëri të mirë dhe jo më pastaj dhe organizata të mira siç janë dhe organizatat partiake. Gjithatë ka një gjë që kërcet kur shikon Zotin Berisha që të marr flamurin për atë që e quen rikëthim të demokracis brenda Partisë Demokratike, pasi Zoti Berisha nuk është se dalohet si njëri që ka qeverisur duke zbatuar fort parimet të demokracis, si njëri që e ka drejtuar Partinë Demokratike bazuar mbi norma dhe statut, pasi ka qenë ai që ka përzën, ka afruar, sa herë ka dashur, kur ka dashur dhe ka drejtuar dhe parti njësoj si që të gjithë, nga i pari tek i fundit me partit mëdhaj, me partit vogra, si CEO, drejtori ekzekutiv dhe as pak si kryetar me norma demokratike. Kështu që jemi sërish në kushtet e hipokrizis politike në Shqipëri që demokracinë reale ta pretendoj Zoti Berisha. Me gjitha të, u mendoj që për te i kësaj, sot është rëndësishme që Shqipëria të ketë, jo parti demokratike, po është shumë rëndësishme që Shqipëria të ketë opozit. Ketë opozit, kjo është rëndësishme. Ketë opozit që është alternativ pushteti. Pikërisht për këtë lloj opozite po flas, nuk po flas për organizat opozitare që kënaqet me faktin që mund të qerasen me 2-3 gjëra të vogla për të justifikuar të kandidit në atë pozicion. Pra, nevoja urgjente ulëritëse e Shqipërisë është për një opozitë reale. Dhe pyetja që unë ngre dhe nuk e kam dot një përgjigje është a do të lind një opozitë reale në këtë rrugë ku ka hyrë tashmë Partia Demokratike? A do të prodhoj një proces real, demokratik, lëvizja Zotit Berisha për të quar në forcimin e Partisë Demokratike, jo domosdoshmërisht duke shkarkuar Lulzim Bashën, por duke rikonfirmuar një kryetar të ardhur nga vota e lirë që gëzon legitimitetin e shumicës, dhe atëherë të gjithë duhet i binden për të vazhduar shndrimin e Partisë Demokratike në një opozit
alternativ për qeverisje. Apo do të qohet në darje një fraksion Berisha më mbështetësit e ti dhe fraksionit tjetër Zoti Basha më mbështetësit e ti dhe pastaj do kemi dy parti si që ndodha i reakcioni zinxhir bërthamor ku një ndahet në dy, dy ndahet në katër kështu me radhë, gjë që ka tregu që asnjëra s'ka qenë efektive. Apo e fundit fare do të çojë një përmbyllje të misionit Partisë Demokratike, një shkrirje dhe padyshim pastaj që nevoja do të thrasë në skenë një opozitë, një forcë të re opozitare. U mendoj që janë të gjitha të mundshme. Për te euforisë e Zotit Berisha, janë skenaret nga sa unë përmënda pak më parë, janë të gjithë në tryez. Do doje të kisha një mendim nga ju, duke qenë i brëndshëm në atë parti dhe që e njëni pa dyshim më mirë se sa ne. Bashkohem me mendimin tuaj që janë të gjitha skenaret në mbi tavolin. Nga skenari më i keq që Partia Demokratike shndërrohet realisht një dyqan të Zotit Basha, ku ai nxjerr përfitime për vete dhe për familjen, deri tek opcioni maksimal që besoj është opcioni që i duhet shqiptarëve dhe antarëve të Partisë Demokratike, që është rikthimi, për ta thënë me një fjalë të përgjithshme, që i përmbledh besoj të gjitha, rikthimi i PD-s tek vlerat për të cilat është krijuar. Pra një parti demokratike, një parti me ideologji konservatore, një parti që i qëndron parimeve statutore për cilat është krijuar dhe funksionon, dhe në këtë rrugë, unë besoj që lëvizja e Zotit Berisha është një katalizator për ta përshpejtuar, sepse sigurisht që aty veprojnë dhe faktorë të tjerë dhe njerëz të tjerë, të cilët synojnë të njëjtën gjë dhe që kjo lëvizje në rast se ndërtohet drejt dhe mirë dhe mbi parime mund të na ndihmojë. Që të vim pak tek ajo që mund të jetë thëmbra e akilit në gjithë këtë çështje, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndjekim një çast çfarë ka thënë zonja Yuri Kim ditën e dieshme për zërin e Amerikës. Ditët e teorive të konspiracionit duhet i përkasin së shkuarës. Tani e gjitha ka të bëjë me faktet dhe do t'ju them që procesi për përcaktimin e individëve, sidomos individëve të rëndësishëm, është një proces shumë i gjatë dhe shumë tërësor. Dhe në kohën kur një vendim shkon përpara sekretarit të shtetit, pra që të nënshkruhet nga sekretari i shtetit, ai ka kaluar nëpër shumë nivele shqyrtimi. Mendoj se është e drejtë të thuhet që në shumicën e rasteve, në të gjitha rastet, dhe nuk flas vetëm për Shqipërinë, po flas për të gjithë botën. Në momentin kur dikush përcaktohet nga sekretari i shtetit për korrupsion, domethënës, zakonisht është shumë e dukshme dhe mendoj se ata që thonë se janë të habitur me gjas nuk po tregohen fort sinqert. It takes a long time for these processes. Shkuarja deri në fund të këtyre proceseve kërkon një kohë të gjatë. Përsëris, dua të sqaroj që nuk është pjesë e ndonjë teorie të çmendur konspirative që vënë në shënjestër politikën e brendshme këtu. Washingtoni nuk merret me diçka të tillë. That's not what Washington is concerned about. So I think whether it's in Albania or pavarësisht nëse këto vendime janë për në Shqipëri apo ndonjë kund tjetër në botë, siç e thash më herët, në momentin që këto vendime certifikohen nga sekretari i shtetit dhe shpallen nga sekretari i shtetit, ato janë shumë të dukshme dhe do të ishte me vend që autoritetet kombëtare të shikonin masat. National authorities to take a look at measures. Kikia, çfarë konfirmoi Yuri Kim në këtë intervistë? Ishte, mendoj, një përpjekje për të sheshuar një lloj reagimi që për hir të vërtetës është shtuar shumë në mesin e qytetarëve shqiptar, duke akuzuar ambasadoren personalisht, por edhe segmentet politikës amerikane për një ndërhyrje të tepruar në çështjet e brendshme të Shqipërisë, të kuptohemi. Në Shqipëri nuk bëhet fjalë për ndërhyrje politike në çështjet e brendshme, sepse ajo është me dy duar dhe me dy këmbë në çdo segment, sepse këtë gjë e kemi kërkuar ne. Qartë. Nuk na kanë dhënë në qafë. Jemi ne që kemi kërkuar praninë e ndërkombëtarëve, praninë e diplomatëve, praninë e institucioneve në çdo lloj mosmarrveshje që nuk zgjidhnim dot bashkë. Yuri Kim thotë nuk ka teori konspirative, janë gjëra studiuara gjatë, nuk është vendim i momentit. Çfarë duhet kuptojmë? Çështja e teorive konspirative duhet të kuptojmë që është për te i Zotin të Blinken? Lidhet me personalisht në një farë mënyrë? Teoritë konspirative që kanë marrë udhë në Shqipëri kanë të bëjnë me një
le të themi çështje personale mes George Sorosit dhe Sali Berishës, të cilët trashëgojnë një marrëdhënie të acaruar që prej vitit 1993. E përjashton Kim këtë? Tani, unë mendoj që kjo teorie konspirative përjashton pikërisht të gjë dhe e konsideron vendimin e Departamentit të Shtetit një çështje që lidhet me atë për të cilën realisht është shpikur dhe vendimi apo urdhri i shpalljes personon grata, që nuk ka të bëjë me përpjekjet e politikës amerikane për të ndërhyrë apo për të dikuar zhvillimet politike të brendshme në një vend, por për të ndëshkuar në pamundësi për të patur një vendimarrje ligjore, për të ndëshkuar politikisht një person për cilin ata kanë të dhëna që është i padëshiruar për arsye të ndryshme dhe këtë rast ka qenë çështja e korrupsionit. Ristani, është egzagjeruar teza ose bindja e të gjithëve tashmë që ky grupim jashtë Lulzim Bashës, pra jashtë vendimit të Lulzim Bashës, cilëdo zyrtar tjetër i Partisë Demokratike, apo dhe një Parti Demokratike reformatuar në hedhjen e Berishës merë kosto kundrejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Së pari nuk kemi pse i lidhim çdo gjë me zotin Berisha, sepse unë, apo edhe të tjerë që qëndrojmë kundër zotit Basha, qëndrojmë për parime, jo për gjëra personale. Kështu që nuk është lidhur çdo gjë me zotin Berisha. Por, dhe ajo që lidhet me zotin Berisha, unë mund them këtë që duhet të ndajmë në dy pjesë. Që? Ka një vendim të Departamentit Amerikan të Shtetit që e shpallë zotin Berisha në ngrata me një arsyetim shumë të rëndë për hir të së vërtetës, si minusi demokracisë e tjerë tjerë. Por, ky lloj vendimi, si thosh, e ka pasojën për zotin Berisha. Ndërkohë që askush nuk ka pse ta pengoj zotin Berisha, apo askush nuk ka pse mos ta për kraj zotin Berisha, kur ai do të bëj veprime të mbara dhe të mira. Për sa kohë që niset nga e mira, nga rregulli, dhe do të bëj një veprim të mirë për partinë që vetë ka krijuar, mbështetur, udhëhequr për shumë vite, nuk lidhet me pjesën e vendimarrjes së Departamentit Amerikan të Shtetit. Për mua, veprimtaria që bazohet në statutin e Partisë Demokratike, në rregullat e gjithë pranuara demokratëve, në nevojën që ka Shqipëria për një opozit, kontributi i zotit Berisha është i mirë pritur për hir të gjithë kapaciteteve dhe potencialeve që ai ka. Në gjithë të ka teza sponsorizuara? Ka një gjë tjetër ndoshta në vijim të pyetjes që bëri Juli. Analistët flasin Berisha nuk mund të shkojë në bazë dhe të thojë a jeni me mua me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo, doja, mfal, nuk doja të bëj për një tjetër. Kristani për diçka në vijim të asaj pyetje që bëi për riskun. Është shumë pastaj. Zoti Berisha në një farë mënyre, jo në një farë mënyre, por u largua nga grupi parlamentar pas një presioni publik të hapur të bërë nga ambasada e Shteteve të Bashkuara. Këtu ne jemi të gjithë të qartë, jemi koshient, jemi kaq të qartë sa jemi sigurt që zoti Basha nuk e mori këtë vendim për të çliruar veten e tij nga hija që e përndiqte nga pas etj etj apo teoritë tashmë bajate të atvrasjes politike, por e mori shtrënguar. Dhe në këto kushte, kur një farë mënyre vendimi i Departamentit të Shtetit që rëndon të mbi Berishën ishte bërë gurë në qafë edhe për Partinë Demokratike, a justifikohet lindja e një lëvizje të re politike duke patur me vete sërish të njëjtën barë që kishte deri dje Partia Demokratike për shkak të Berishës? Më thënë, a do ketë, nëse do flasim për një lëvizje të re politike, do ketë kjo mbështetje ndërkombëtare duke patur Berishën si frymëzues? Së pari nuk flitet për lëvizje të re politike. Së pari ajo që sigurisht flitet për një kthim të Partisë Demokratike tek rregulli, tek statuti, ke parimet. Gjithsesi, kam i dyshim shumë të madh, nuk jam i bindur që zotit Basha i është kërkuar për jashtimin zotit Berisha nga grupi parlamentar, sepse kam një, ka një nonsens shumë të madh. Ambasadorja ka deklaruar hapërte më shumë ja, se sa më dëgjoni disa herë domethënë. Më dëgjoni nonsensin. Mohojm, po. Ja më dëgjoni nonsensin. Unë nuk besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e pranojnë
Zotin Berisha si përfaqësues të shqiptarëve në parlament dhe nuk e pranojnë si përfaqësues të Partisë Demokratike në parlament. Sepse unë do të besoja që ata presionin Zotit Basha ja kanë bërë ndoshta për të mos e bërë pjesë të listave Zotin Berisha, në rast se do donin që të bëni një presion të tillë. Presioni mbasi Zoti Berisha është pjesë e parlamentit shqiptar, është përfaqësues i shqiptarëve në parlament. Presioni që ti thuash tash që shqiptarët i përfaqëson në parlament, po PD-n jo nuk e përfaqëson dot. Ky është nonsens apo jo? Ata donin që Berisha të mos ishte as në parlament, por këtë sa pengonte dot njëri dhe vetmja i vetmi vendim që mund të merre, vetmja masë është ta largoni nga grupi. Atëherë për se Zoti Basha i paska rezistuar presionit amerikan për jo, pyetja është për kërkesën e parë. Kujt presion? Dhe e dyta dhe cilit presion? Sepse unë nuk besoj që ai vepron ose vë përpara interesat e Partisë Demokratike. Sepse po të ishte se aty i ka bër efekt presioni që Partia Demokratike do t'izolohet, po ti bëj këtë punë. Ka diçka për cilën shoqëtar është? Po shantazhimi nuk është për partinë, është për personin. Po ti ishe për partinë, ta siguroj që Zoti Basha do ta kishte hedhur shantazh në votimat. Ambasadori i Partisë Bashkuara vajti disa herë me radhë në lidhje me Partisë Demokratike duke kërkuar këtë gjë, për të kujtuar çfarë është pyetja. Nuk do ta lejonte Zotin Basha që të diqte mandatet, se presioni ka qenë që atëherë, dhe ai nuk pyeti për presionin amerikan, po dogji mandatet. Presioni ka qenë që atëherë për të marrë pjesë në zgjedhje, dhe ai nuk pyeti për presionin amerikan dhe e nxori partinë dhe kanë zgjedhje lokale. Atëherë ka ndodhur personale, se Zoti Bashë në mban pengë dhe ka hall personale, se ka hall partia. Personale edhe bashkohen me Zotin Koka, janë llogari personale të tij, të cilat kanë çuar pastaj në këtë nonsens që un sapo e përmenda. Është nonsens që besoj të gjithë e shihni që nuk mundet që Zoti Berisha pranohet si përfaqësues i shqiptarëve në parlament dhe nuk u pranoka si përfaqësues i Partisë Demokratike në parlament. Kështu që e gjitha kjo duke i patur këto nonsense, ka dhe një mungesë informacioni që nuk e dim çfarë është biseduar, si, sepse gjërat nuk janë bërë publike. Madje ka dhe një munges besimi të theksuar tek ato që thot Zoti Basha, sepse ai është tipik për të shkon shprehje presidentit Meta që ai të gënjen dhe për orën, dhe u detyrua nga mungesa e besimit të thot që ore unë isha dhe me dëshmitar. E kuptoni çfarë lideri ka PD-ja sot, që nuk e beson askush dhe duhet të përmendi dhe dëshmitarët kur thot diçka për publikun. Të merë. Mirë, falemderit atëherë, falemderit Zoti Ristani, falemderit që ishit Abo Solaj, falemderit në të Orgekia, falemderit Bledi Ankoka, është një çështje e cila do mbaj gjatë për debat dhe për biseda. Do mbaj po aq gjatë, sa të shohim se çfarë do të ndodhë me Partinë Demokratike, ndërkohë që Edi Rama në mandatin e tretë vazhdon të qeverisë dhe na prezantoi edhe programin e ri qeveritar për cilin diskutuam pak më herët. Ndërkohë më herët në nisje të programit kishan lidhje të drejtë për drejtë ish presidentin e Republikës dhe ishkrenu në kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike zotin Bujar Nishani i rreshtuar tashmë për krah zotit Berisha në këtë lëvizje që ai ka ndërmarrë. Kjo është Apo Solaj për ditën e sotme, ju vazhdoni të qëndroni në këtë kanal, sepse do të ketë programe të tjera dhe pa dyshim edhe informacione të tjera në vijim dhe bashkë do të takohemi të hënë në orë 11. Mirupafshim.